Dhe për të folur për këtë argument, ju prezentojmë me të ftuarit që kanë zënë vend në studio, por edhe përmes lidhjeve të drejtë për drejta, ju prezentojmë si fillim profesorin asociuar, zotin Eugen Enesi, neuroradiologji diagnostike dhe intervencionuese, nëse isha i sakt. Faleminderit shumë. E kisha sfidë për ta prezantuar të plotë. Ju prezantojmë gjithashtu zonjën Pranvera Xhafa, studiuese shkencave okulte. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirë se vjen. Faleminderit. Jemi gjithashtu me Ermand Mertenikën, inxhinier biomjekësor. Faleminderit. Kënaqësi jemi pranë jush në RTS. Për këtë tema mjaft interesante. Faleminderit. E vlerësojmë. E vlerësojmë. E vlerësojmë. Ndërkohë do të jemi në një komunikim të drejtë për drejtë në Skype. Do të shkojmë në Spanjë për të prezantuar zotin Arben Merkoçi, profesor doktor në fushën e nanoteknologjisë dhe nanoshkencës. Përshëndetje, mirë se erdhët. Profesor. Përshëndetje. Faleminderit. Faleminderit. Ka nisur një diskutim i madh edhe në rrjet, po hidhja një sy edhe dihet teksa po përgatiteshim për temën. A jemi apo jemi dakord? A duhet ta shohim me optimizëm apo me skepticizëm të gjithë këtë zhvillime? Nisim bashk. Profesor, ju si e shihni? Ju frikson një zhvillim i tillë apo mendoni se do të vi vërtet në ndihmë, siç është raportuar të paktën nga rasti i parë i implantimit të çipit në trurin e njeriu? Shiko, pa diskutim që është një ndime madhe në fushën e mjekësis. Prej vitesh, mjekësia ka bërë atë evolucionin e vetë në domenin e vetë, por gjithashtu i bashkëqërum edhe me teknologjinë. Zhvillimet e fundit në teknologji e kanë mbështet shumë këtë fushë. Praktikat e para për vendosjen e stimulusve të jashtëm, sidomos tek pacientët të cilët kanë pas deficite në motorik, kanë qenë gjithmonë sfidë e mjekësisë, dhe sot e kësaj dite neve jemi gjithmonë më afër me këto zhvillimet e fundit, jemi gjithmonë më afër që këta pacientë të rikuperojnë këto deficite, dhe, po themi, një pacient në karrocë me rrota që të arrijë të lëvizi autonom me ndihmën e një, po themi, mikrokompjuteri të jashtëm, duke stimulu këto muskulaturë e cila praktikisht është e pamundur për të lëvizur në mungesë të neuroneve që mund t'jenë dëmtuar për x arsye, dhe zëvendësimi i këtyre neuronave me këtë mikroteknologji do të bëjë pa diskutim një përmirësim dhe një evolucion. Pra është të mundur, doktor, një gjë e tillë, sepse ajo që po lexoja për gjithë skeptikët si puna ime që thoshte edhe ata që nuk mund të lëvizin dot gjymtyrët përmes këtij mikrochipi mund të ndodhë kur implantohet, apo të vi dëgjimi për një person që nuk dëgjon, mu duk pak surreale, por teksa ju dëgjoj ju? Unë do t'ju kthehesha pak në kohë dhe do t'ju thoja. Sa prej jush do të mendonim që ne do të arrinim të trajtonim enet e gjaku të kokës, duke u nis nga rëza e kofshës rreth 20 apo 30 vite më përpara? Në qofë se këtë gjë do t'a thoja atëhere, atëherë gjithë do të merrnim për një, domethënë, njerëz që flet për çart. Kurse sot neve këtë gjë e bëjmë. Pra neve arrim që të bëjmë kirurgjira sot pa hap kokën dhe kjo pa diskutim është prezente. Kështu që nuk diskutohet në një të ardhme, ne do t'ja arrijmë kësaj dhe jemi shumë optimistë. Kjo gjë duhet inkuraju, nuk duhet frenu dhe duhet lani çik më njan ajo pjesa e teorive konspiracioniste të cilat të tentojnë gjithmonë që të gjejnë edhe ato venin e vet, por që në mjekësinë jemi optimistë dhe duhet ta inkurajojmë këtë. Qesh Pranvera, po ndërkohë unë doja ta filloja me zotin Mertenika për të kuptuar konkretisht çfarë roli dhe funksioni do të ketë ky mikrochip në trurin e njerëzit. Është thënë që si fillim do të vendoset në kokën e personave të cilat kanë deficienca fizike, pra kanë mangësi të gjymtyrëve të tyre, pamundësi lëvizshmëria. Atëherë, siç e kemi përmendur edhe më përpara, domethënë unë dua ta nis në një farë batutë realisht, domethënë zhvillimin e inteligjencës artificiale. Po sa shikojmë është një zhvillim galopant apo masiv, edhe që realisht domethënë ne specialistë të fushës hera herës na çorodit pak në aspektin mendor, se themi si ka mundësi, kjo duket sikur inteligjenca artificiale po na dominon. Edhe shpesh është një pyetje domethënë që ka shtuar frikëra, skepticizma, por harroj një detaj që thonë ne jemi ajo, jemi ne inteligjenca natyrale që menaxhojmë inteligjenca artificiale. Domethënë çfarë është inteligjenca artificiale? Press the button go. I jep instruksionet që ne i japim. Është logjikshme. Por këtë ky Elon Musk ndajnë qëllimet për cilat e përdorim, sigurisht. Elon Musk, pioneri i teknologjisë globale, domethënë që
krijoi edhe këtë kompani Neuralink. Se çfarë do thot Neuralink? To connect the neurons, to link the neurons. Që do thot pikërisht është një mikrokontroller. Është një mikroprocesor i vogël, domethënë të rendit të milimetrit, gjatë të cilës ky implementohet në cerebral, në trurin e njerëzit. Unë do ta thoja pikërisht pra implant elektronik. Si që janë krijuar për shembull dora robotike në fizioterapi e të tjerë, ky është një implant elektronik shumë i veçantë dhe Neuralink konsiderohet domethënë një inteligjencë artificiale, që do thot, është një mikrokontroller, një mikrochip, ku në të brenda është implementuar një gjuhë programimi. Pra, ai vendoset në kokë, po, edhe një algoritëm, ja do ta, do ta them, domethënë që të jemi edhe më të qartë pikërisht për publikun, ky Neuralink, nëse një pacient pikërisht ka pasur, po e prek në profilin e bioteknologjisë, edhe të bioshkencës. Nëse një pacient ka pasur një masë tumorale në cerebral, edhe ky pacient, si rezultat i kësaj mase tumorale, ka bërë të mundur ose ka psuar palepsi, ose paraliz, që mund tjetë paraliz lokale apo paraliz generale, implementimi i qipit pas ekstraktimit të masës tumorale, bën të mundur lidhjen e neuroneve me njëra tjetërën, ose fundeve neuroneve, sinapseve, sepse çfarë ne vetë jemi pikërisht transmetues të rrymës elektrike. Që do thot neuronet me njëra tjetërën kalojnë me anë të, do më thënë, rrymak, qarkullon, ose ka një rrymë shumë të ullët, në mikroampere, sorry, gjatë të cilës kjo bën të mundur lidhjen e njëra tjetër për të krijuar vazhdimsinë e biorrymës. Që do thotë, ti pacienti pasu implementohet ky çip elektronik me këto elektroda mjaft të imta, ky pacient mund të rikthehet në gjendjen fillestare, deri dikur të rehabilitohet, por jo aq uniforme siç ka pasur, siç ka qenë përpara, domethënë. Është implant elektronik shumë i avancuar që tenton që të rehabilitojë pacientin, por jo si në gjendjen fillestare, domethënë që po kjo pjesa e teknologjisë pra e realizimit, këtë doja të kuptoja. Pjesa e realizimit, po, edhe kjo është një detaj shumë e bukur që ke prekur. Do të jetë lidhur me val me një aparat celular. Mikrokontroll, jo, absolutisht, deri diku je e qartë, domethënë ke kjo pjesë, por që e ke kapur shumë bukur, mikrokontrolleri me këto fiet ose elektrodat, bën të mundur lidhjen e sinapseve me njëra tjetrën, në mënyrë që të komunikojnë nga sistemi nervor qendror dhe sistemi nervor periferik që është kurrizore me të tjerat. Pra të kaloj, si mund të themi, të rikthehet lëvizja tek pacienti. Se nëse kemi pasur një paralizë ose më saktë një masë tumorale që përmendëm cerebral, matrica neuronike një pjesë së cilës dëmtohet, pacienti kalon në paralizë të krahut, nuk mund ta lëviz atë. Implementimi i mikrokontrollit në atë zonë ku është dëmtuar matrica neuronike rikthen lëvizjen e pacientit, që të marrë gotën, që të marrë një shishe. Pra, është, megjithatë, do doja të pyesja pak edhe profesorin që kemi në lidhje të drejtë për drejtë, sepse shpreha një shqetësim në komunikimin paraprak që patëm me profesor Merkoçin. Thash, profesora, duhet të shqetësohemi apo jo nga kjo që na pret dhe tha do t'ju shqetësoj kur t'jem në transmitim të drejtë për drejtë. Profesor Merkoçin, na shqetësoni pak, çfarë është kjo që po ndodh, se si çdo gjë e re ne jemi përballë të res dyshues? Kolegët që sapo folën e shpjeguan, dhe unë jam dakord me faktin që sikurse edhe arritjet e tjera të teknologjisë, edhe ky është një moment i cili vërtet është shumë shpresdhënës për personat që kanë nevojë, që kanë smundje, të cilat limitojnë, kufizojnë veprimet e tyre, dhe një nga përdorimet pra që ka pikërisht ky aplikim i fundit, sikurse thuhet nga informacionet publike, është pikërisht që personat që po e provojnë, personi i parë që ka filluar ta provojë dhe ndoshta të tjerë, do kenë mundësi që të kenë të mirat pra që ofron teknologjia, sepse bën të mundur pra nëpërmjet këtij çipit dhe komunikimit që ai ka, pra sepse ky çip pikërisht është një ndërfaqe midis trurit dhe kompjuterit, pra ai ka ato sinjalet që i shpjegoi kolegu më parë dhe të koduara që kanë të bëjnë me një defekt të caktuar që ka personi, dhe pikërisht këto sinjale i dërgon tek kompjuteri, i cili nga ana tjetër mund t'i sjellë përsëri dhe i dërgon fjala vjen tek proteza apo tek një pjesë tjetër e trupit që për të mund të reaktivuar dhe për të sjellë lëvizjen apo në një të ardhme për të bërë riparimet e tjera shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me të folurën, personat që kanë humbur
aftësim për të folur, apo për shikimin, apo për problemet të tjera që kanë të bëjnë në sistemin. Pra unë shikoj se diçka shumë pozitive, kuptohet koha do ta tregoj. Kjo është pikërisht në fazën që në bazë atij aprovimit nga agjencia amerikane për këto FDA-ja. Po, dhe fakti që ka kaluar në këtë fazë tregon që ka kaluar të gjitha ato provat që bëhen normalisht te kafshët. Pra, është një garanci, sepse këto janë gjëra shumë delikate, kuptohet, problemet etike janë aty dhe janë shikohen me shumë kujdes, zgjedhja e të smurve sipas kritereve, kështu që unë besoj plotësisht që duke vazhduar sipas protokolleve, kjo do jetë diçka me shumë benefite për njerëzit në radhë parë që janë të smurë, por një të ardhmër për aplikimet të tjera që ndoshta tani na duken si shkencë fiksion, por që do jenë të mundur. Kjo do të jetë ardhmja. Po, është diçka që ndoshta tani na bën përshtypje, por ndoshta brezave që vinë, kjo do të duket diçka mjaft normale. Po, do të jetë një realitet. Ky është fillimi. Po, do të jetë një realitet dhe unë besoj që vërtet do sjellë shumë gjëra pozitive për njerëzit. Qartë. Do të presim dhe do shohim, po ndërkohë do doja të pyesja edhe të ftuarën tjetër pranverën, sepse dëgjuam tre njerëz të shkencës, profesor Merkoçi tha që do të jetë një evoluim me përfitime shumë të rëndësishme. Po ti si e shikon vendosjen e mikroçipit të parë në trurin e njeriu? Si ka ardhur për ty pyllaj? E thënë nga të gjithë, edhe unë dojem si Deli Azez që do të them diçka tjetër. Je këtu për të thënë mendimin tënd. Por, nëse Elon Musk ka bërë gjithë të shitje të bukur, gjithë të zhvillim, pse nuk është munduar fare pak që të gjej shkaqet e sëmundjeve, për para se të arri të prodhoj një qip dhe të bëj njeriu gjysëm njeri. Sepse ne nuk pranojmë dot faktin ku shikojmë njëri që ka thyer këmbën dhe e shikojmë me një gjysmë këmbë, pa le më një njeri që nuk e dim nga kush do komandohet dhe do ta kemi përballë nesër pas nesër, dhe nuk e dim se kush e prodhon këtë çipin dhe përveç se na e servir bukur, na implementon në tru dhe pastaj mund të bëjë çfarë dojmë ne. Mendoni se ka një qëllim tjetër? Sigurisht që nuk mund të thotë që shikoj se unë do marr këto çipat dhe do t'i kontrolloj juve. Po. Normalisht çdo gjë që vjen, nuk përjashtohet një skenari tillë, pra. Që të ketë një mundësi për të komanduar mendjen njerëzore. Po, pasur një impakt sa më të mirë, pa bërë alarmante, pa bërë situatën, domethënë kaotike që wow, çfarë është kjo, sepse normalisht njerëzit nuk do pranonin, nëse ti thua do të marrë dhe do të vë çipin në kokë, asnjë nuk pranon. Nëse i thua që do të vaksinoj me zor e pamneve, se sa rezistuam ne me zor, por këto gjëra, do më thënë, nuk futen të pjesa e zhvillimit për mirë të njeriu, si pas mendimit, qoftë nga ana e krijimit, apo nga ana e marim thjesht si njeriu, si qënje e paprekshme. Nëse do ishte vërtet në ndimin e njeriu, më për para duhet të studiohen kushtet pse shkaktojnë këto lloj sëmundjesh neurologjike, pse shkaktojnë të gjitha këto lloj sëmundjesh që tashmë vitet e fundit janë të padëgjuara dhe të shpeshta. Nëse vërtet dikujt me kaq potencë dhe me këtë potencial ekonomik dhe shkencor i intereson mirëqenia e njerëzit, duhet më përpara të merret vërtet me njerëzit që janë në nevojë. Nëse e zëm se do ta vëm këtë çipin një person që i ka mundësit, këto njerëzit që nuk i ka mundësit, me çfarë do jetojnë? Nëse që nga kaq i dobishëm ky person dhe kaq human. Ideja e Elon Muskut ka qenë prej kohësh, nuk është se u zhvillua tani, por vetë emri Elon i shkëputur nga eja dhe lon, do të thot elektronika ose gati për betej. Dhe më thënë, ushtarët elektronik, gati për betej. Zbërthimi i emrit Elon Musk. Kjo është, dhe më thënë, aji është një njeri që është programuar, ashtu si shumë gjëra që ne jetojmë brenda këtij programi. Thuaj që ka lidhje të bëj këto gjëra. Nuk është se doli nga hiç. Ka lidhje emri ti me atë me misionin që ai ka në jetë? Po, Elona e kam edhe unë emrin, po nuk besoj që kam Elena. Ti ke një me një A në fund për të pyetur pak. Zoti Mertenika ka një ideja, domethënë se po un jam suportues i Elon Musk. Pse jam suportues i Elon Musk ose i teknologjisë? Sepse Elon Musk vetë është inxhinier. Edhe të gjithë të rejat më të fundit në teknologi apo bioteknologi i sjellë shkenca e bioscience, inxhinieria biomjekësore. Sepse dhe Elon Musk që ka krijuar atë Neuralink, çipin e famshëm që i themi ne, që po çudit gjithë botën edhe është bërë kryefjala globale, po i bioinxhinierët e kanë krijuar, e kanë testuar për një qëllim shumë të mirë, që të rikthej gjendjen e pacientit
smur. Dakor, dakor, megjithatë, por ajo ende që unë dua të them taktikisht është diçka shumë e bukur se koha do ta tregojë. Po sigurisht ajo që unë dua të them është diçka shumë e bukur që po ndodh. Kemi të bëjmë me ndërthurjen e inteligjencës natyrale, me inteligjencën artificiale. Pra unë dua ta them si një term robo sapiens. Pra që term interesant, po, që do thotë, pra kemi një ndërthurje të dy inteligjencave, ku ka më bukur sot? Po doktor, po, po, nëse keni, nëse ne ndërhyjm në punët e Zotit, troç mohabeti, nuk mund ta quajmë më njerëj. Si mund t'i themi tani që këto të dyja ndërthuren bashk, nëse nga krijimi vjen diçka tjetër. Pra aspekt beneficiar, pra aspekt beneficiar. Atëherë, nëse gjithmonë teknologjia na çon përpara, për mirën e shëndetit të individit. Sigurisht, nëse kjo është diçka fizike, por nëse ne nuk gjejmë shkakun e sëmundjes, nuk mund të themi nëse shkaku i sëmundës nuk gjihet, atëherë do gjehet një mënyrë tjetër, e thëndyshe si bypass për të po. Doktor, se sot shkenca po zhvillohet, kanceri jam po gjihet ajo. Dhe jam kurioz, doktor, a mund të ketë efekte anësore sepse nuk është një ndërhyrje lehtë, nuk është një ndërhyrje lehtë edhe me një mjek neurokirurg që ne kishim paradokosh në program tha që njihet vetëm 10%, një 10-ta e trurit njeriu. Tani me këtë zhvillim po na sfidonin çik Elon Musk edhe shkencën edhe mjekësinë. Tani të shpjegojmë, do të thonë se mbore dy pyetje brenda njerëz. Po, perfekt kohës. Dhe po e fillojmë nga e dyta. Kjo 10% e njohurive të funksionit trurit është, do të thonë që ta bëjmë pak ta kuptojnë. Po, më të thjesht për shikuesit, po. Ne në këtë globin ton sa jemi afërsisht 7 drejt 8 miliard njerëz. Po. Në trurin ton kemi 86 biliard neurone. Që do të thotë, në qofë se njerëz jemi 8 me 9 zero mbrapa, në tru kemi 86 me 11 zero mbrapa neurone. Po. Dhe ne 8 miliard nuk komunikojmë dot aq mirë me njëri tjetrin, sa që komunikojnë këto neuronet brenda trurit tonë në fraksionet e sekondës, do më thënë, dhe kanë një komunikim të mrekullushëm në shprehje, në sjellje, dhe në këtë ne akoma nuk arrim të shpjegojmë se ku këto neurone i mbajnë emocionet, dëshirat, predikimet, lutjet, e gjitha ne nuk i shpjegojmë dot. Por çfarë kemi arrit me kuptu deri më sot? Kemi arrit me kuptu që ka zonat të trurit të cilat komandojnë dorën, ka zonat të trurit të cilat komandojnë këmbën, ka zonat të trurit të cilat janë përgjegjëse për të folurin, për dëgjimin e për shikimin. Kjo është ai 10% që neve njohim, atë pjesën tjetër ne nuk e njohim. Çfarë jemi duke trajtu? Jemi duke trajtu vetëm këtë 10%. Që do të thotë, ti heqim frikën njerëzimit në drejtim të vëzhgimit nga jashtë, sepse ne nuk e njohim akoma këtë vëzhgimin nga jashtë. Ti heqim frikën e perceptimit se dikush do të na komandojë nga jashtë. Dhe neve po korrigjojmë vetëm atë pjesë të trurit e cila i jep një komandë dorës për të kap gotën e ujit apo këmbës që t'i thotë lëviz përpara ose lëviz mbrapa dhe ne të jemi të aftë çojmë nga karrigja apo të shkojmë drejt një divani. Po. Pra, kjo është fillimi. Po. Se si do të jetë vazhdimi, pra se sa do të bëj mirë apo dëm. Po, efekt do të ketë. Po të marr prap një shembull tjetër, duke u nis sepse që të parashikojmë çiktardhën, duhet me pa si kemi qenë në të kaluarën dhe si jemi sot. Kur kemi kalu nga karroca me kal, ka ajo makina me fuqi të ulët, ato makinat e para që dolën, ishte një evolucion i teknologjisë, pa diskutim fare. Por çfarë ndodhi? U shtun numri i aksidenteve. Kjo nuk do të thotë që numri i makinave erdhi duke ulur, por kundrat u përmirësuan, shpejtësia u rrit, sot makinat janë më të. Kështu që unë mendoj që ato probleme që do të na dalin do të jenë prapë sfidë, do të jenë probleme që do të zgjidhen. E qartë. Ndërkohë, dëgjoni gjithkohës doktorin me vëmendje dhe vazhdoni të jeni skeptike? Jo, doktor, është shumë mirë në rinjën e vet, është perfekt, po i shpjegon ai. Jo, skeptike për sigurisht, evolucioni teknologjik, domethënë, njeriu më përpara duket sikur ka qenë smur, sikur vdiste, ndërkohë që ne nuk dimë asgjë se si jetonte. Ne dimë sikur hanim rrëm pemër, sikur kacavirreshim, vdisnim për bukë. Ndërkohë që genet tregojnë që genet që kanë qenë më përpara si ti njeriu të sotëm kanë qenë më të shëndetshme se genet që jemi ne sot. Dhe nga viti në vit, duke stampuar genetikën tonë te pasardhësit tonë, këto zbehen dhe pasohen sëmundjet, pasohen ajo çfarë jetojmë ne sot.
domethënë duke na dhënë ca sëmundje të reja, do t'ja pasojmë brezave tan. Po duhet dim që brezat më përpara nuk kishin këto sëmundje që kemi ne sot. Edhe duhet e marrë në këtë aspektin që teknologjik që nga karroca kaluam te makina, ndërkohë duhet të kuptojmë sa sëmundje erdhën nga makina dhe sa sëmundje kishte ke kali, se ne do përfundojmë prapë te kali me sa duket. Sepse është zhvillimi teknologjik, po ka sjellë një regres ashtu në shëndetin e njeriu. Popullsia ashtu thotë doktori dhe ka sfida të reja, megjithatë për ta sigurisht se s'kam çfarë bëj prandaj këto. Pyesim pak zotin profesor Merkoçin vetëm një pyetje të fundit. E di që jemi në zgjidhje të kohës për çmimin, sepse zonja Xhafa pak më herët tha që është problem për të varfrit se të pasurit edhe mund t'ia dalin, po sa do të kushtojnë këto profesor, do të jenë të shtrenjtë? Si do të përballohet në të ardhmen, apo jemi ende në fazë eksperimentale, kështu që nuk mund dim shumë detaje. Teknologjia kuptohet, kjo teknologji është në fillimet e veta. Po. Të paktën ky lloj çipi që po flitet, dhe sikurse shumë materialet të tjera, teknologjitë të tjera, me kalimin e kohës, kur rezultojnë që janë efikase, rritet, ndryshon, kuptohet, ulet çmimi, sepse me rritjen e prodhimit masiv të fabrikimit masiv të pajisjeve etj. Etj. Kuptohet çmimi bie dhe bëhet më i afrushëm, domethënë i përballueshëm për të tjerët. Unë do thoja, për ta lidhur dhe me pyetjen që bëri kolega që kishte, unë do thoja që gjitha këto problemet të shëndetit dhe aplikimet që po flasim, ose të paktën ky fundit i nga Elon Musk, nuk duhet të shikuar si i vetmi dhe që jemi tani në dorën e Elon Muskut, sa i përket shëndetit. Ka zhvillime, ka kërkime shkencore nga më të ndryshme në gjitha fushat e mjekësisë, dhe kjo është vetëm diçka në një aspekt të ngushtë që do shikohet nëse do shkojmë bardhë, dhe nuk ka pse njerëzit të prekupohen. Frika është aty, profesor, gjithsesi, por nëse është për të mirën e shëndetit dhe të njerëzimit, pse jo? Ajo është për të mirën. Profesor, të falenderojmë shumë se jemi në zgrip të kohës. Faleminderit që ishit me ne sot në Jetë Shqiptare. Shumë faleminderit. Një diçka të shpërndarë. Gjysmë fjali e të buta. Ajo që unë dua të realisht të them, domethënë, edhe është edhe pyetje çuditshme, që ne themi ose dhe kam dëgjuar apo na konkuron kjo inteligjenca artificiale? E ngrem këtë pyetje për një temë tjetër sepse është shumë e fortë, shumë e fortë. Çfarë po na bën inteligjenca artificiale, po e konkuron inteligjencën njerëzore? Faleminderit shumë që ishit me ne. Faleminderit. E vlerësojmë shumë analizën tuaj. Rikthehemi vetëm pas pak, do të ndjekim një insert, teksa do të jemi me një personazh që do të prezantojmë në studio. Inserti do t'i thotë të gjitha, por të mos i marr shumë kohë me prezantimin, që të kemi mundësi të aftojmë në studio dhe bisedojmë me të.